Amortizimi i rrugës që lidh katër fshatrat Kakal, Qaushli, Shitas dhe Prenisht me Maliqin ka bërë që banorët të dalin në një protestë mëngjesin e kësaj të martë. Ata thonë se kjo situatë ju ka sjellë shumë vështirësi në lëvizje, atyre dhe fëmijëve që duhet të frekuentojnë shkollën, sidomos gjatë stinës së dimrit ku balta e gropat janë gjithandej. Kemi 30 vjetë që hendemi për balët, nuk dalim dhe atas me makinë, palemë kemë donë qizma. Fëmijët vinë me kembë 1 kilometër larkë në për baltët, kur vinë në shpi, do t'i futës lavatrice me gjithë. E skandalos. Ne kemi 30 vjetë që kja shkoj gjendje. As një loj, ta që do dalin dhe fëmijit nga shkolla të bëjmë pribret. Në bëjt rruga, vetëm ka që kërkojme. Nuk kemi as arshtve politike, as gje fare, nuk kemi. Vetëm të në bëjt rruga, nuk kalojmë dot. Rruga në këtë gjendje, ja u thashe pak më parë, ka ardhur sepse e është qarë dyer, njerë janë ven ujrat e zeza dhe njerë janë ven ujrat e bardha. Nëse nuk meren masa, qytetarët paralajmërojnë se ata do të përshkallëzojnë protestën, duke blokuar dhe aksin nacional Korç-Pogradec. Unë nga sot nuk do të ndalë protestën, do mbush qeskat me balte, do t'ja u shpik kryetarve ati në përzyra, të shkojnë si jetojmë neve. Nesër pas nesër, të vend të marrim në polici lej për protest të zem rrugën kryesore. Rruga prej 2 km ju shërben më shumë se 2000 banorve.